Bora, nuk po të pyes nëse ti do të kesh një shtet apo shumë shtete brenda Shqipërisë, po dua të di arsyet që ti mendon se duhet dhe je pro kësaj ideje. Për këtë moment, tarikati Bektashi, me pakje, me harmoni, duhet të jetë si një shtet, ose po të mos kryojet një shtet, të jetë shumë aktiv, sepse... Jo, që dhe ndryshe po për shtet? Ki temelimin e Shqipërisë, të gjithë disa babalarët e kombit... Po të janë një gjitha, po që dhe ndryshoj po bë shtet? Pra, po u bë shteti pavarur, që dhe ndryshoj? Tani, Shqipëria të të tregoj vetën sa ka njerëzit me popullin edhe me fejnë sa e respekton edhe sa e tregon vetën e kja është aqë serios për të gjithë botën. Unë ashtu e mendoj, sepse para hyrjes... Pra ju mungon serioziteti dhe besimi i popullis ose marrë vesh. Pra, konkretisht, për shumë Vatikani kishtë disa probleme konkrete të cilat e bënin të domosdoshme që të shpallej si një shteti pavarë dhe të kishte entitetin e vetë. Tani, ju që probleme shkeni me qeverin, me ndërhyrën e shtetit shqiptar, që do t'ja u zgjidhi duke marë pavarësin? Mund t'a dim këtoj që ta kuptojme dhe ndoshta dhe t'ju mbështesim? Jo, për mua s'ka problem. A pra shkot, pra juve nuk fitoni në i gjë nga kjo punë. Se nëse fitoni ju, dalim kjo që po themu që fitoni Rama dhe nuk e ka fare për ju, po e ka aparatat të tjere që dalin ke skajet së cëja, të cilët janë përfshirë edhe në tokat e komunitetit tuaj, që nuk janë besimtarë, se nuk besojnë ke zoti, po besojnë tek dhuna, besojnë ke krimi, sepse janë grupe kriminale. Pra ata po, ata duan një shtetë në vete, ku të mos të aplikohen ligjet e Shqipëris, ligjet e BE-s, presionin ndërkombëtar, të fshehin parat, të fshihen kur i gjumon policia, ata atyre ju duhet një shtetë. Ajo që u skuptoj është juve pse ju duhet një shtetë. Vetëm, edhe kaj, vetëm ato ki janë të ligat mos i marim. Jo, lërit ligat, më shpego, qa përfitoni ju si komunitet Bektashian? Pra, si përfitoni nga një shteti pavarur? Qa të ndryshojnë statusin e babamondit, ose në pavarësin e babamondit, apo të gjithë komunitetet? Tani, babamondi po e kryoja të shtetin, gati gjithanës e botës, ki janë tarikatit e Bektashi, dhe babalarët, dhe shokjatat, dhe të gjithë grupet, të të drejtojnë edhe të të kenë lidje direkt në krye gjyshatë. Sot ku shkojnë ata? Sot ku shkojnë? Nuk shkojnë krye gjyshatë? Pas me event nuk shkojnë. Shkojnë ke qeveria, shkojnë ambasatë në Shqipëri, ku shkojnë ata sot? Do në thënë, si e pengon mungesa i shtetit pavarur komunikimin e tyre me babamondin? Duhet, tani shikojnë, Bektashin të në këtë gjitha nëse botës kanë një përqarje, edhe Alevitanët. Alevitanët edhe Bektashit kanë një binjakizim, vetëm 100% një soj nuk janë. Vetëm, unë nga Turkia e di, Alevitanët nuk marin asë ndima asë gja nga shteti Turkë, edhe nuk njohen. Dakor, e bejnë atë rituelin, vetëm të fshehur ose disa godinat e ki ka në lejuar atje. Si ndërtojnë gjamit, ose si betë shteti sponsor për gjamit nga kendra muslimanizmit, ki pagojnë dritat, elektrikat, ose uji, ose disa rogat për hoxalaret, për Alevitanët ose për Bektashin të nuk pagojnë në Turki. Këto ishin problem. Pse mos jetë edhe për këta popullin? Pandaj duhet të jetë një kryesi, për shembull krye gjyshate botërore, edhe këta të lidhen atje, edhe gati gjyqtarës të kërkojnë këto kërkesat zyrtarisht, edhe babamondi, edhe shteti të japë një mbështetje këtyre. Po që kush shtet, mo ju duhet një shtet tjetër? Kush shtet? Më falë një sekund. Ju thoni, duham shtet më vete dhe të nëndimoj shteti Shqipëris. Tani ndaj një mëndin, o do kryoni shtetin tuaj, dhe s'keni nevoj për shtetën e Shqipëris, ose do një mështetën e shtetit të Shqipëris, të qeveris shqiptare. Sepse nëse keni nevoj për mështetën e shtetit shqiptar, atëre kjo projekt nuk është për ju. Nuk është për ju. është për ata që dalin ke ska jetë së cëja, për grabitin e pronave, për vrasin e njerëzën e pages, atyre po, është tjetër mua betë. Por nëse ju keni nevoj për mështetën e shtetit shqiptar, do thot që nuk ju duhet një shtetit pavarur. Dakor, vetëm, pa Shqipëria, kjo shtetë atje nuk kryohet tot. Mendoj edhe Zoti Rama këtë strategjin e ka berë, edhe shumë vjeqare e ka berë,
pandaj kështu do të vazhdoje. Unë ashtu e di, ose do bëhet realisht, ose nuk do bëhet, koha do të tregoje. Edhe e kita një kemi filluar për të bërë komentet, edhe intelektuelet ki janë në Turki, disa e pranojnë, disa nuk e pranojnë. Edhe nga kjo puna që tot fitim tot kemi për bektashizmi, atë tot të shikojmë neve. Sepse komuniteti bektashian ka marë pjesë për të gjithë aktivitetet. Edhe në Francë, edhe është një organ të gjithë shtetet, edhe respektohet. Pse respektohet tarikati bektashi, komuniteti bektashian, asë një luftë nga bektashizme nuk ka dalë në botë. Vetëm për mirësi, për harmoni, për pakje është. Pandaj, kjo është një gjë e mirë, vetëm a kryohet shtetje ose nuk kryohet, atë më mirë kryesia e di, edhe neve të të shikojmë, edhe të të shtot nësi e koha, të të... Okej, po... Qabani, pse dhe ti e ke pak problem? Ti me ndonë që nuk të duhet të mbështesnin? Ate që ta sjarëm gjënë. Se po e vërre që i fua dhe Zukalit që pse të duhet të një shtetë, qëfar dhe të një me një shtetë? Edhe nuk mora asë një përgjigje, pra thelbi është këtu. Ne nuk po diskutojmë a duhet të egzistoj besimi bektashi. Nuk po diskutojmë, pra këtu në thua sësaj rëndësishëm është besimi bektashi. Po më shumë mirë, nuk kemi fare kunder. Edhe rolin që kanë luajtur në historinë e Shqipërisë, absolutisht asgjë kunder. Nuk është ky debati, fare. Debati është pse duhet një entitet ligjor, që ka ligjet e veta, ka monedhën e vetë nëse është e domosdoshme, ka ligjet e veta financiare, duhet nërtoj marrëdhënie me shtetin, pra pse është e nevojshme kjo? Dhe unë këtë nuk arrita kuptoj, sepse nuk e shpjegon njëri, sepse unë nuk besoj që është për ta. Pra kjo asë nuk e përmirëson statusin e besimtarëve bektashi, asë nuk e fuqizon statusin e komunitetit bektashi. Kryon më shumë konflikt, kryon disa tensionet pa nevojshme, dhe ndërko do t'ju atashohet komunitetit bektashi, disa gjera tjera që nuk kanë lidhe me besimin. Pra, ajo mund të kthehet në një territor që mund të dominohet për arsye që s'kan lidhe me besimin, që do të dëmtoj edhe më shumë besimin bektashi. Dhe për këtë, ju jeni media, i patë ato skajtësët, përgjimet e grupeve kriminale, jo, një sekund, përgjimet e grupeve kriminale, që ishin përfshirë në tokat e komitetit bektashi, që kërcënone njërës të marë tokat e falë, po qërë, që është të dhe veçan duhe? Je duke e paragjukuar, se nuk kanë ndonjë në akoma, nuk është bërë. Por jemi, apo kupton që po thema? Unë të kuptoj shumë qartë, ti thua kjo rrugë do ndiqet. Edhe një, unë po them, shpresot mos ndiqet. Dhe unë mendoj që Rama është serioz në këtë projekt, si që ishe serioz në amnistim penale. E ka seriozisht, thua. Por nuk e lënë, po tjetë për Rama një bënë këto, sepse a i gjenë shtigje për të arritur të kënjëti objektiv. Këtu ka para krimi të jash zakonfe që duen fshet diku. Këtu ka kriminel që duen të strehojnë diku. Këtu ka oligarë që s'du në pagu taksa. Këto janë tre probleme që ata kanë. A i nuk zhjot një gjesë dhe thot qa hali ka popullë shqiptarë dhe të ndimojën. A i zhjot një sot qa hali ka komuniteti që mua më banë pushtet. Bora, pëse, a do vendoset filter të që mos në dhe kjo? Lutem një sekund. Dhe fshihet, në bas debateve të pa nevojshme, pra nuk është njëri kur kundër asë një nga komunitetin fetare dhe akonë pak ndaj bektashime. Nuk po të debatojmë a duhet të egzistojnë ta si komunitet, a duhet të kenë ta institutet e veta, po pëse duhet të kenë shtetë pavarë? Shumë bukur, pra, tani, kjo shteti, a nuk mund të ketë regula që këto efektet që thua ti të mos ndodhin? Bora, për shumë lëci, a mund të ketë një, nuk e di, një mbledhje me ekspert të fushës, me përfajsues të bektashizmit, me qeverin, me ministrat, në mënyrë që të ketë një loj filtri që kjo gjë mos ndodhi? Pa tjetër, si ju po mendoj, sepse kjo tani e shpëndar si një ide. Vetëm temelimi kësaj të të fortësohet më të pak të këto ditët të arshme, për 6 muaj, për 1 vit ose për 2 vit, të të shikojmë. Tani kjo e shpëndar edhe po e marësin atë tensionin, mendimet e popullit. Shikoni, Zoti Rama, një dysh mesajji ka shpëndare, vetëm babamondi tani, kje ledzoj nga interneti, nga social media, asë një koment nuk ka bërë për këtë moment. Mendoj për disa ditë, edhe aju të të shpëndaj disa komente, edhe sa të kaloj kjo situata për disa ditë, pasaj disa gjera totalin në shesh akoma, edhe pasaj cilët profesionistët janë, cilët politikantët, ose këta njerëzit profesionale, pas daj të të vazhdoj këpuna, ose bet, ose nuk bet, po të bet e respektojme, po të mos bet edhe atë respektojme.